Shkodra në flak, mes breshërisë së armëve dhe protestave masive, të cilat i solli vitin mbrapsht 1997. Është kjo panorama e dokumentuar në kryeqendrën e Veriut nga mediat ndërkombëtare, të cilat kanë shkruar dhe folur jo pak për vendin tonë. Në vazhdim të publikimit të videove të Shqipërisë në kohë trazirash, Associated Press ka bërë publike disa video të filmuara në Shkodër, kohë kur qyteti digjej i tëri dhe ushtonte nga plumbat e asaj çfarë arriti të prodhoi 1997. Hyrja e Shkodrës në ruajtjen e bandave të armatosura tek ura e Baçallëkut, djegja e degës së punëve të brendshme dhe ish komitetit qendror janë pamjet e videos së parë të bërë publike. Më pas ajo pasohet me atë të bllokimit të ish kryeministrit Bashkim Fino në Kryebushat 5 prillin e 1997, ku rreth 50 persona të armatosur, militantë të Partisë Demokratike, nuk lejuan hyrjen e tij në Shkodër. Videoja e tretë shfaqen prej protestave të mbështetësve të Partisë Demokratike dhe ish presidentit të asaj kohe Sali Berishës, përpara ish komitetit qendror, si dhe në sheshin 2 prilli. Trupat qeveritare kanë konsoliduar kontrollin e tyre mbi qytetin kryesor verior shqiptar, atë të Shkodrës. Bandat armatosura nisën protestat në rrugë për të tërhequr vëmendjen mbi rritjen e varfërisë të vend dhe për të kërkuar lirimin e dy pesnikëve të Berishës, policë të lartë që u arrestuan në ndyshimin për kontraband. Dëmtimi nga trazirat u vlerësua në rreth 1 milion dollar amerikan dhe ka përfshirë disa ndërtesa të sapo rinovuara pas trazirave të vitit kaluar. Ullëheqësit europian u bashkuan në thirrje të forta ndaj ish presidentit Berisha për të kthyer partinë e tij demokratike sërish në parlament dhe për të ndalur sulmin ndaj opozitës në rrugë. Bashkimi Europian tha se ishte thellësisht i shqetësuar nga trazirat e Shkodrës dhe nuk mund të kuptoj motivin pse Berisha kishte shkuar përsëri në premtimet me Bashkimin Europian këtë muaj për të kthyer në parlament. Video të rallës të publikuara janë ato të mitingut të presidentit Berisha në Palatin e Sportit Qazim Dervishi, ku në praninë e 2000 njerëzve ai bëri thirrje për dorëheqje të qeverisë Aleksandr Meksit dhe shpalosi ofertën e fundit për të ringjallur fatin e tij politik. Ktu ai premtoi ndihmën e qeverisë për qindra familje që humbën parat në skemat piramidale. Videoja përmbyllëse është ajo ndihma humanitare të kryqit të kuq ardhur në spitalin rajonal të Shkodrës, pasi numri i të dëmtuarve aso kohë ishte i lartë. Kjo është kryeqendra e Veriut, në sytë e AP në vitin 1997.